Si ka mundësi tani që të heqin dorë nga kjo foltore të shkojnë atje pikërisht tani? Pikërisht tani. Ç'a duaj? Sepse nuk duan vetimun. Dhe më e bukra është që ata e thonë, ata nuk e mohojnë. Ata nuk e mohojnë. Ata e thonë shprehimisht që vetingun do ta bëjnë ata. Se ata s'kanë qenë dakord me këtë veting, por nuk ka dy vetingje, tre vetingje, pesë vetingje. Dhe kjo është e qartë. Dhe duhet të jetë qartë edhe për ne, edhe për partnerët ndërkombëtar që ka vetëm një veting. Dhe pse krahasimi me tre ligjet është një krahasim idiot? Por një arsye shumë thjesht. Sepse me tre ligje, pa tre ligje, Shqipëria nuk e merrte statusin e vendit kandidat, siç nuk e mori. Siç nuk e mori. Ne i kishim tre ligje të votuara, kur në fund 2013-ës na u tha, ndaluni pak se ka akoma gjëra për të bërë. Ta kishim marrë. Dhe tjetra, sepse vetingu është kushti i vetëm për të hapur negociatat. Nuk di asnjë mënyrë tjetër se si mund të përmirësohen standardet e zgjedhjeve kur ti nuk ulesh në tavolinë për të përmirësuar ato. Dhe nuk ka gjë më hipokrite dhe më të djeshtër se sa të bësh krahasim midis nesh dhe këtyre. Ne kërkonim tavolinë, jo për të marrë pushtetin në tavolinë. Nuk thoshim ne, hik ti, dvi unë, ikni ju, dvinë ca tjerë. Ne kërkonim tavolinë vetëm për të hetuar, ky parlament. Një proces zgjedhor, ku ne kishim të gjitha arsyet dhe jo pak fakte që të besonim se ishte një proces zgjedhor i korruptuar dhe ne na refuzoi tavolina.